edhe dhjetorin, pastaj është koncerti tjetër që fillon me Lafazanin, asgjë sikur dielli, edhe mbyllet me Lekën. E keni zgjeru kogja shumë festivalin? Jemi tu pas njerëz shumë të mirë. Diçka shumë më e vogël. Jemi tu pas shumë njerëz të mirë, përkroja shumë të mirë që po e bëjnë mu zgjeru në këtë formë. Dhe më thanë, mirë e the, festivalin për herë të parë ka fillu me një ditë aktivitet. Unë gjatë tonë ditës nga ora 10 deri në ora 5 kam qëndru të i prit gratë për mi sjellë sytjenat e tyne. Tashmë i mi zgjeru në 3 ditë aktivitet që natyresht nive në gëzon si hap. Me mbyll me ditën e tretë, është dita e fundit, është dërgimi i letrave, prapë me pozë, mbledhja sytjenave, rezidenca, mandej kemi me pas një workshop me ceramik, punëtorim me ceramik, që do vëthejqet nga Ylza Pista. Jemi të iftu gratë, cilat janë të prekura prej kancerit gjirit, cilat e kanë luftu atë sëmundje, me idejnë që ato mund mbledh bashkë, edhe në këtë mënyrë me kriju diçka kreative dhe me largu mendjen prej botës reale, edhe në këtë formë me kriju diçka që ato munden me pas në dorën e tyne edhe si simbolik, po një dëgohë edhe si kujtim për atë që kanë mujt me përjetu, po njëkohësisht nuk është e kufizueshme, munden edhe me ardhë gratë të tjera, me u bashku, me nënë këtë aktivitetit, pasi që me një farë forme është edhe një farë lloj mënyre e mirë për mu socializu në mes vete edhe me pa rrugtimin e secilës. Mandej prapë kemi koncertin me artist rinj, që kemi me pas mesnatën edhe dhjetorin, edhe më ndej pjesa tjetër e koncertit kom me qenë Vala Mulliqi, një surprize kemi të madhe në ditën e fundit festivalit, edhe mbyllja bëhet me DJ Anita. Nuk është lajmërua askon surpriza, jo, vetëm ata që vinë e shohin apo do ta lajmëroni? Është diskutabile kjo pjesa, po me gjas kur të vinë munden me kuptu çka është surpriza e madhe. Jo, për surprizën e madhe në natën e fundit që i bie diela, apo jo? Po. Mirë, punën e qantave e kaluve pak ma shpejt, ndoshta për shkak që e keni të regu se cilin vit dhe të është bërë rutin, me gjithatë gjithmonë egzistojnë audienca të reja të cilat mund mos ta kenë të kjartë. Qka saktisht bërt? Janë një grup që grave ose burave ose një grup i madhë që punojnë që sutjenat që ju i merë një donacion t'i rikthejnë në qanta dhe t'i dërgojnë në shqitje, ma pastaj sa shqitën këto qanta, më interesonë dhe sa fund e grumbulloni për të prej kurat, sepse janë një liste gjatë e nevojave të tyre për të përmbushur dhe sa më shumë funde do t'ishte më mirë për krahen ndaj tyre. Shumë e drejtë. Dhe me thonë, deri tash, riciklimin e sytjenave kemi bo në mënyrë vullnetare, kur njerëzit kanë dasht, grupet saktume kanë dasht me u bashku, të fillu për herën e parë që kemi realizu me NGO Lady, që ka qenë një mbështetje shumë e madhe për neve, një shtys shumë e madhe për mënyrën se si duhet me funksionu në pjesën e sytjenave. Mandej, kemi vazhdu me Amlu, që ka realizu qanta shumë unike që do i plasojmë në nëntor të këti vite. Pra nga edicioni i kaluar, qanta që jam punu nga edicioni i kaluar, ju do t'i nxirni në shqitje këtë nëntor, besoj me synimin që të shkojnë ose të blihen si dhuratat të fund vitit. Sakt, kjo është ideja që në nëntor me qenë ato si dhurat për personat e juj të dashur. Ideja e sytjenave është që kudo në botë që nuk dita në Broadway, po të na është ma e veçantë, për çkak që një vetë sytjena nuk i hedhim ose vetëm, nuk është vetëm mënyrë simbolike, po na e qojmë me një horizont ma tepër, dhe me thonë duke kriju një qanë që mandeti mundesh me mbajt ato në rutinën tane. Këtë vitë kom e qenë diçka shumë e veçantë, për çkak që kemi me qumë me një hap edhe ma tepër, me idejnë që me dalë jashtë kufive kjo ide, duke u shfaqë në një medium shumë të rëndësishëm, e për atë bëjthirje që ma tepër këtë me dhurua. Besoj se cila e ka një sutjen minimum i cili është duke mos u përdorur, është duke qëndruar diku i përzirë mesin e krejt rrobave, nëse një shumë më shumë, për një minimum e kemi se cila që nuk po e përdorim, pse jo të adhurojmë për këtë kauz, e cila më pastaj do të bëhet para në momentin që qanë të atë shritën dhe do të shkojmë pra si ndim për grot e prekura me kancerin e gjirit. Ermira, një pytje personale dua ta bëj, sepse gjithmonë dhe në tekstin tënë të shkronjat janë me të portokalta, dhe logo e festivalit është, gati krejt brendimi është me të portokalt, qendrën që e keni hapur është me portokalt, dhe sa herë që të shoh, diçka të pak të nke me ngjyrën portokalt, sot ke më shumë më duket, i kje dhe syzate dhe fjongën mrapa, thonjnë, pse
Pse është kaq e rëndësishme ngjyra portokalli për ty? Ngjyra portokall, domethënë ka filluar si gjë identifikuese ime dhe mandej e kemi pasur si mënyrë shumë e mirë me komunikuar me të tjerat përmes kësaj ngjyre, pasi që është ngjyra